duhet ta dish se në ditët e fundit do të vinë kohë të vështira. Njerëzit do të jenë egoist, lakmitar parash, mburravecë dhe mendje mëdhenj. Ata do të fyejnë Perëndin dhe nuk do të binden prindërve. Do të jenë mosmirnjohës, të pafe, pa dashuri njerëzore, zemrak, shpifës të papërmbajtur, shtazarak që nuk e duan mirësinë, tradhëtar, kokëkrisur dhe fodull. Ata do t'jepen më shumë pas kënaqësive se sa do të duan Perëndin. Do t'jenë të përkushtuar ndaj tij në dukje, por në të vërtetë do ta kenë mohuar fuqinë e besimit. Largohu edhe nga këta. Sepse disa prej këtyre përvidhen në shtëpitë grave mendjeleta e mëkatare dhe i bëjnë për vete. Këto gra sundohen nga dëshira të ndryshme dhe megjithse përpiqen gjithnjë të mësojnë, nuk arrin asnjëherë të njohin plotësisht të vërtetën. Ashtu si Janesi dhe Jambresi kundërshtuan Mojsiun, po kështu dhe këta njerëz i kundërvijen së vërtetës, sepse janë mendjeprishur dhe mos përfillës ndaj besimit. Këta nuk do të shkojnë shumë largë, sepse marrëzia e tyre do të duket sheshit para të gjithve, ashtu si kurse ndodhi edhe me Janesin e Jambresin. Përkundrazi, ti Timote ke ndjekur nga afër mësimin tim, sjelljen, qëllimin, besimin, durimin, dashurin, qëndresën, për ndjekjet dhe vuajtjet që pësova në Antioki, në Ikon dhe në Listra. Durova shumë për ndjekje, por Zoti më shpëtoi nga të gjitha. Në të vërtet, të gjitha ata që duan të bëjnë një jetë të përkushtuar ndaj Krishtit Jezu, do të përndiqen. Ndërsa njerëzit e ligjë dhe mashtrues do të bëhen edhe më keq, duke mashtruar dhe duke u mashtruar. Por ti vazhdo të qëndrosh në ato që mësove dhe për të cilat u binde plotësisht, sepse ti e di për kujt i mësove. Që nga fëmiria ti i ke njohur shkrimet e shenjta, të cilat mund të japin urtin që të çon drejt shpëtimit përmes besimit në Krishtin Jezu. I gjithë shkrimi i shenjt është i frymzuar nga Perëndia dhe i dobishëm për mësim, për qortim, për ndreqje dhe për edukim në drejtësi, që njeriu i Perëndis të jetë i përgatitur plotësisht dhe i aftë për çdo vepër të mirë.